Një ditë pasi lëvizja socialiste për integrim i bëri kreu të kuvendit një letër, ku i kërkoi pezullimin e koncensionit të laboratorëve, laborantët i kanë kërkuar Ministrisë së Shëndetësisë që të dëgjojë jo vetëm zërin e tyre dhe ekspertëve, por edhe atë të LSI-së. Në një protestë që ata organizuan, laborantët thonë se ky koncension rrit kostën e shërbimit, ul cilësinë e tij dhe hedh në rrugë trupën e laborantëve. Ministria në takimin e dieshëm na garantoi uljen e standardeve, uljen e cilësisë, rritjen e kostos financiare dhe hedhjen në rrugë të 700 laborantëve mjekësor në Shqipëri. Falenderojmë grupin parlamentar të LSI-së që dëgjoi zërin e profesionistëve dhe shpresojmë që këtë proces ta çojë deri në fund. Prej kohësh laborantët janë ngritur në protest kundër këtij koncensioni që pritet të jepet në janar të vitit 2017 nga Ministria e Shëndetësisë për shërbimin laboratorik, ndërkohë që dje kreu i grupit parlamentar të LSI-së Petrit Vasili i bëri edhe një letër kreut të kuvendit, ku i kërkon që të pezullohet financimi i projektit të partneritetit publik-privat për laboratorët spitalor gjatë vitit të ardhshëm.